E falenderojmë Zotin fuqi plot, a janë shti vetëmi që meritan falenderim. E falenderojmë Zotin fuqi plot, sa janë shti vetëmi i pari pa fillim dhe i fundit i pa mbarim. E falenderojmë Zotin Dhul Gjelal, sa janë shti i cili jep jetë, merr jetë, përcakton gjinie jep furnizim. E falenderojmë Zotin Dhul Gjelal, që me mirësin, dasha mirësin e ti ndaj nesh, na kam bulu me mirësi e begati. Sa që çdo njani si kur të fillon me i numru, nuk ka kapacitet dhe mundësi për t'i numru, të mirat e shumë ta që na i ka dhuru. Për shëndetjet selamet qofshin për Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam. Të dashurit e me, vëllëzër dhe ju motra, dhe është Zoti që kjo ditë Ramazani, kjo ditë Gjumaje, të jetë dëshmitar për neve, për këtë botë dhe për botën tjetër. E mos jetë dëshmitar kundër neve në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe është Zoti Dhul Gjelal që këtë ditë më të lumtur atë vitit, këtë muaj sultan i 11 muajve tjerë, ky muaj i cili i ngjason i gjeneratorit, i cili kur të ndalet në dritat, të i dhes të gjitha dritat që të munguan deri tash, ta shfrytëzojmë e ta mbushim me mendimet mira, me zemër të pastërt, me veprime konkrete, ta pasurojmë veten, familjen ton, ta rregullojmë dynjan ton, e kret përmes këtyve veprave që i bëjmë, ta kemi synim kënaqësinë e Zotit, xhenetin e të madhit Allah, xhelleshanuhu wa xhelle xhelaluhu. Ramazani dhe mesazhet e Ramazanit janë oferta më e mirë për një besimtar se si duhet jetoj si njeri, që t'jetoj me plot njerëzillak, moral, virtyte, dashamirësi. Ramazani e ka ofertën e bereqetit dynjas dhe ofertën e bereqetit botës tjetër. Të shpëtum e të lumtur e të mirë janë ata dhe ata cilë dhe cilat e shfrytëzojnë këtë ofertë maksimum 30 ditë. Të lumtur, të begat, janë ata dhe ato cilë dhe cilat punojnë pa undal në këtë mujt bekum të Ramazanit për të arrit kënaqësin e Zotit, kënaqësin e 11 muajve tjerë, kënaqësin e dynjas dhe kënaqësin e ahiretit. Dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, të shtypër janë të shumët, ndërsa zullumqarët janë të pakt. Çfarë detyron shumicën me ju nënshtru pakicës? Ajo që detyron janë tri gjëra, që në këtë ditë gjigante Gjumaja Ramazani, po dëshiroj me nda dhe me fillu këtë mini ligjërat apo bashkë bisedim me çdo njanin prej juve. E para është dopsia shpirtit. Kur është i dopt shpirti, e bën shumicën me ju përkushtu dhe për ull dhe nënshtru një pakice. E Ramazani e ka flodin dhe mesajin dhe aromën më të mirë që shpirtresht me u forcu. Kur t'jesh i fort shpirtresht, ke me i mund të gjithë të tjerët edhe në aspektet tjera. Kur je i dopt shpirtërisht, sa do që t'kesh pasuni, sa do që t'kesh pushtet, sa do që t'kesh fort, sa do që t'kesh nga gjitha këto, përsëri je i dopt dhe përsëri keme ngelen i dopt dhe përsëri keme u kon i nënçmum, i shkelur dhe i poshtrum. E Ramazani e ka mesazhin më të mirë që shpirtërisht me u forcu, o dashurit e mi. Shpirtrish me u forcu, se e ka qëllim, la allekum të tëkun, që ju shpirtrish
të bëheni të fuqishëm, të devotshëm me ju nënshtru vetë Zotit, as kujt tjetër jo. E bën që paki shumica me ju dërzu pakicës rënja ambicieve të larta. Njerëzit të cilët nuk kanë ambicie të larta, mirë po knoqen kush i afron dikush një iftar, tani tan vitin i thot faliminerës, t'jam bërgj, gjithmonë t'jam bërgj, shka ki nevoj, shka mujën e më të kryën t'yje, bëhot një farë servili. Nuk ka ambicje të mdhaja. Ramazani e ka mesajin që mu dhe ty, më na thonë, o besim drejt, ti duhet jetojsh për ambicje të larta, ti duhet të kesh vizion për jetën tone, du t'janë zërësh vetit një cak, unë atje du me arritën. Mësu kënash vesh pe i kërthinzës deri të gjojt. Mësu vet kënash me pak. E kini vrejt një pjesë njerëzve, si ta ban një rogë që aty 2-300 euro, kryu të thot puna. Lëmbi ka pun të knena. A ki mundësi me punu ma shumë? Po, po qomën e puna që kam punalesh? Mosu vetë knaqë se Ramazani i ngjall njerëzit që kanë ambicjet larta dhe sot janë ambicjet dhe angazhimit qaq ta jep Zoti. I angazhu për pak, qa ta ki me komu ta dhonë Zoti. Ki ambicje dhe i angazhu për shumë, ata komu ta dhonë Rabbul Alemini. Allahu na thët, kur të mlutën i mu, lutë mu një gjenë në të lëfirdosin. Mështu e zëtë, vishë tash një komën që aty. Jo, jo komën, du me marë shpërblimin gjennetul firdosin, du me arritën atë shkallën e pejgamberve të Zotit, shehidve, a njerëzve të mirë, atë ambicje unë e kam. Ramazani e në gjallë këtë ndjenjën e ambicjeve, se vetëm njerëz që kanë ambicjet larta, nuk ju nënshtrohën masës dhe njerëzve, risku ashtë në dorë të Zotit, nuk ashtë në dorë drejtoris, atë sati firmashit, asë të kryetarit, asë të kryeministrit, asë të presidentit, asë të kërkuj. O fisë me i risku kum, o me të adun. Risku ashtë në qilë, thëtë Zotit. E kam lonë, ndurën teme, ekskluzivisht, me sasi dhe me cilësi. O, besim drejt, mos u bëhë një servila të askujt, frigon ju veqë Rabbul Aleminit, respekt dashuri për gjdo kënd, po jo do thot me ju nështru askujt. Kështu në mësën Zotë i Dhul Gjelal. E treta, i ban apo i detyran të nënshtruhen sepse kanë munges të krenaris. Njerëzit të cilët kanë munges të krenaris, ju nënshtruhen dhe bën servil të një pjesës të një furdët njerëzve që numrohen në gishta. Jo, ata njerëz të cilët e vrojnë krenarin e vetë, Allahu kur nuk ja vjep atyve. Allahu na urdhënon me jetu krenar, jo me ndje madhë, se Zotin nuk e donë me ndje madhësin, po unë jam krenar o burbe që ta që e kam, që të rubë, unë jam krenar. Unë jam krenar që vi pe kësoj familje, unë krenona me ta. Unë jam krenar që jam shqiptar, unë krenona me ta. Unë jam krenar që jam musliman, unë e krenona me ta. Unë jam krenar që jam hoqë, ti në profesionin tanë. Unë jam krenar që e kam që të vend pune. Unë jam krenar që e kam këtë bashkëshorte. Unë jam krenar që i kam këta fmi. U konë vulleti Zotit me i pasën. Pse ti me ndi vetën kesh dhe me thonë, si kur mos tisha piksoj familje, si kur ta kisha dikant jetër familjar, si kur ta kisha, apo mos tisha shqiptare, tisha gjerman, mos tisha i këtilë. Njerëzit të cilët nuk kanë krenari, apo kanë munges të krenaris, njerëzit e këtil kur nuk mujnë me arritën, lartë. Zotë i dënë
njerëzit që kanë krenari. Vallaj, kam shumë shembuj të kthill me fol, por nuk është tema e sotit për me fol për këtë krenari. E kam pas një hoqë që ka vdekën vitin e kalum. Vallaj, është një hoqë që duhet mirët për shembul. Ai nuk ka pas fame dhe emën që shmujnë me pas dikush që i paguin klikimet. Ai nuk ka pasën pasuni si që mundë dikush me ungrit me haram. Ai nuk ka pas. Ai ndoshta nuk i ka pas 50 cent me e paguin autobusin prej shtëpise me shku derin Ferizaj. Mirë po ai kur ka fol, ka fol si kur që i ka 5 milion euro në gjep. Nuk u bo më jak shyrë dikuj dorën, apo më jep 20 euro, apo së më jep. Smila ma nuk i shkoj. Ja, për kësi njerëz kemi nevoj. Vallahi, identifikoni këta njerëz, o doshonit e mi. Hulumtoni këta njerëz, se këta janë njerëzit matë mirë janë. Mos ju mashtron luki i dikujt, mos ju mashtron kolori i dikujt, mos ju mashtron kapuqi i dikujt, mos ju mashtron fama e dikujt. Let ju mashtrohet aja krenari që e ka të mbjellur në zemër. Ramazani është muji më ideal që identifikon dhe i nxjerr në pa njerëzit e këtij. E katërta dhe e fundit, ajo që e detyron dikën të nënshtrohet dikujt tjetër është si dhe distancimi nga digniteti. Distancohet nga digniteti i tij cilin e ka. Por ky është digniteti im. Ky është digniteti im. Mos të mashtrojnë sot adoleshentët të rritë, të rejat, ka i ndëgjojnë diso zëra, edhe që na dalin, edhe publikisht duke na folër, se ka ikë ma kja o bo, demode kje puna dhe tarizmit, kje puna e përkatsijës fetare, kje puna asaj apo e kësaj. Jo, dashurit e mi, ne i dhe krenohemi që jemi do thot këta. Andaj, ata që janë të dobët shpirtrisht, kur nuk mujnë me arritën. Ata që nuk kanë ambicje të larta për të shku para, ata gjithmonë ju nënshtrohen një pakicës. Atyve që ju mungon krenaria, gjithmonë janë potencial, mi ju bo servila një pjesës e njerëzve. Dhe e fundit, ata që distancohen nga digniteti i tyre, ata janë njerëz më pavlerë. Dhe zaten nuk kanë çmim. E besimtari ka çmim që nuk paguhet, nuk nxirret në treg dhe nuk ka mundësi me asgjë me u shpaguan. Ky është, do thot besimtari, Ramazani është muji që e sjell këtë favor më të mirin për me identifiku njeriu në këtill. Dashurit e mi, parime këto që përbëjnë thelbin e besimit të pastër, çdo gjë tjetër është dogm e veshur me petkun e fetarizmit. Disa janë fetarë, pa janë dëpë shpirtresht të burë. Disa janë fetarë, pa s'kanë ambicje. Që aty knoqen, një këmish e ka që 12 mujë se ka ble dytën, apo asi, ja, unë jam musliman e kam, gjennetin e kam. S'dvynë për këtë musliman, vallaj nuk dvyna. Zotin nuk e danë këtë musliman, ha? Disa janë fetarë, mirë po, kanë munges krenaria, anë i ti më shëmë, sa dush, anë i ti thujmë, sa dush. S'dvynë këta njerës. Këta janë me morë një mindil të madhë dhe më ullë me kajt, pasha Allah i deloma. Disa janë plëtsisht distancum nga digniteti tyre. Për burra se dja shqiptora, është muslimana. A dërvesha, Allah po di do të të se qka është. Besimtari ka ambicjet larta, nuk u dëzën mu distancuon. Ramazani në e sjellë këtë mesaj, doshurit e mi. Doshurit e mi. Kur në vatanin apo shtëpin. Kam dëshirë me mbajt mend këtë mesaj. Kur në vatanin apo në shtëpin tuaj, shpërthen zjarri. Dhe dikush jufton të faleni dhe të luteni. Dijeni që është
thirrje të radhëtarit kjo. Shpia të kol, vatonja të kol, umejt jashtë në zjarë. E kjo thëtë, hajde shkojna falmi, kja është thirrje të radhëtarit. Mos e ndëgjoni dhe mos ju përgjigjni thirrje së këti, që ndështëta në të jashtë më shijet sa është një farë alamet fetari. Kja është thirrje të radhëtarit. Kur digjet shtëpia, ka nevoj për ujë për me fikë. Kur digjet dhezët vatoni, ka nevoj me ju përgjigjë asoj thirrje. Ashtu që shë ju përgjigjën djemë dhe vojzat më të mirë. Hoxh Fadil Rashidi ndit gjumaje, a i hypin hytbe dhe tha, prej sodit mo s'ka gjumo. S'ka mo gjumo. Edhe tha nuk gudzan kush me ardhë hoxh me falë mo gjumon. Nuk ka nevoj, kemi nevoj me ju përgjigjë vatanit. Kësh mesaj i hoxhës, kësh mesaj i islamit. Ata që në kësi moment e thëjnë, ani, po, hajde falmi një dyre qate qëto. Jo. Zotë i Dhul Gjelal, i tha Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, thuju masës, thuju besimtarve, nëse e shohin kiametin të ardhën, le ta mbjellin ai fidane. Nuk tha në paq mundësi me marrë abdese mi falje dy rekate, sepse gjithu lemoja janë unanimisht të pajtum, se angazhimi për dynjon, angazhimi për dynjon, ashtë afërsia më e mirë të Rabbul Alemini. Kush angazhohet për dynjon, bën përpjekje, mas mirëti dhe mas leti afrohet tek Zoti dhe Zoti Gjeleshanu e dën këtë njëri. Sepse, mos angazhimi për të shuar zjarin dhe largimi vëmendjes prej ti në një pun tjetër ashtë marrëzi, edhe nëse bëhet fjallë për diçka të shajtë, thot njani nga ulemat. Ashtë marrëzi, ashtë kohë me bajt ujë, me fikë zjarrin. Vallaj, thot ashtë marrëzi, dhe të njëjtën ko, bëhet fjallë, edhe pse bëhet fjallë për diçka të shajtë. Dashurit e mi, thot, për kujto, thot Zoti Dhul Gjelal, besimtarve në këtë Ramazan, thot për kujto në Hazreti Jonuzin, kur doli i hidhërum prej popullit tina, nuk e pranun popullit, pe nga meri Zotit, për këta oho, gjdo njanin, biznisën e juj, punën, karjerën e juj, që bëni thirje dhe dueni me bë thirje, vazhdimisht, me promovu vlerë, o dashurit e mi, këta janë njerëzit më të mirë, besimtari mirë ashtë ai cili promovën vlerë, besimtari zëbët i vdekun, halo pa i dolë shpirti, aja është i vdekur, ai cili nuk promovën as një vlerë, nuk jashe hajrin kërkush atina, o burë, ashtë full këtë mahollën e për me e ka me djeni, si jashe hajrin kërkush, nuk dvynë kjo djeni e tina, javë është dvynë këta, këta se lonës, reka për ujës nuk e lonë, mos flasë mo për këtë lepensin, do thotë këtu, jo do shurit e me, Hazret Jonuzin, nuk e pranoj popli vetë, e largoj, haji, e largoj Hazreti Jonuzin, dhe i mendoj se nuk do t'i vi ma puna ngusht. Mendoj Hazreti Jonuzin, ma s'ka më marë puna ngusht, a burë, po iki për këti popli, po largojnë apitina. Po, hyri në barku në balenës, në ato errësira dhe matë mdoja. E kur hynin ato ersia, se me ndëj, mo fola, spranun ika, polirona pikty e njerëzve, me një ersire dhe me një ngushtim edhe matë madhë, në barkun e balinës, tha, la ilahe illa ant, subhanëke, inni kuntumin a dhalimin, nuk ka zët jetër, pas ti e zët, ti e i pastër, ti e i patmeta, unë i bëra pa drejtësi vetës, thash u lirova për këtyve. Do shurit e mje, mos të menon dikoshe u lirova për një sprove, o po u lirove, po për të këtë jetërën, isha Allah këtë jetërën është ma e vogël,
Hazreti Anunzi Menajshi u lirova për këtyve, me nja dhe matë madhe, nërsiren e balenës, nërsiren e detit, nërsiren e natës e erët. Kështu që mësu pajta me thonë, shëqyrone e shërova që të kra, prite këse kom të fillu kra i tjetër më dhimëtën, e gjëra do thëtë të njajshme, ne ju përgjegjëm ati, thëtë zoti, e shpëtuam nga të meri, kështu i shpëtuim besimtarët. E në Ramazan, dashurit e mi, lexohet Kurani dhe imagjino një popull që lexon një libër në muaj, sa shumë është i civilizuar ky popull. Besoni, besimtarët e lexojnë Kuranin, janë më të ndërgjegjshëm, më të përgjegjshëm, më të sjellshëm, më të edukuar, më të përafër, më të amël ka goja, se janë të e lexojnë Kuranin. Bane men si kur na për çdo javë apo për çdo 15 ditë spaku një libër ta lexojmë. A dhe në mesat civilizum kemi me okanën. A dhe mesat dashur kemi me okanën. A dhe sa të për afërt kemi me okanën. Nuk kemi me shiqun janë i tjetrin me synin e i natit zilis o rejtjes e dasha këtsis. Kush e këshyrë me këtsy? A i pa lexushmi. Eduard, a i pa lexushmi i këshyrë me këtsy? Neve na vjen ky muaj Ramazani, thotë o besimtar lexani. Mirë, po, me gjithat, si duket ndër ne, Kurani këndohet dhe nuk lexohet. Për ndryshe, do të kishim përparu nëse do të lexonim si duhet. Na në Ramazan, vesh i lëngojmë da zonat mira, e lohave, që për tasin, na knoqë i shpirtin. Po, vëve, ta knoqë i shpirtin, ama është këndim, a jetë e lexu. Neve kemi nevoj edhe për me këno shpirt, veshin shpirtin gjithsesi, kemi nevoj me ledzu, me ndërtu e me punu, e me ecë dhe thëtu tje me ecën. Tregohë, dashurit e mi, se një i verëbër natën, i kishte dhejës qirin edhe shkoj këte kroni për të mbush uj. I verëbër, kishte dhejës qirin edhe shkoj këte kroni me mbush uj. E dikush nga njerëzit i tha, po ti pse ke dhez qirin, mërbur? Pse ke dhez qirin? Ti ashtu kështu nuk she. Pse ke dhez qirin? Tha e kom dhez për një arsye, që këta që i kanë dy sytë shohin, mos të mshkelin mua. Këta që i kanë dy sytë, mos të mshkelin mua. E doshurit e men, këta që janë me dy sytë, këta nuk do të mshkel njerëzit. Këta që janë besimtar të Rabbul Aleminit, këta nuk duhet me i shkel njerëzit. Këta të cilët i kanë këtë syje, këtë gjymtyr, këta duhet me u konë shërbim të masës edhe të njerëzimit. Këta që kanë këtë shpirt të bardhë, që shohin për mes zemrës të tyre, me sytë të tyre, këta duhet me ngrit këtë popull, këdhe këtë ummet. Amon moment kur të verbrit, dhezin qiri, dhe frigohen se na që shumi po i shkelmi ata merja 4 tek bire këti populli edhe këty e njerëzve që i kanë dy parse e kam taku një dverber ashtë i këti lokalitetit ton bire po i kishtë e dhonë zoti aftësi atë shumë sa që unë u funksionova prej aftësi së tina tha o që ka mbete do thot i ngrim. Tha shem të bo një do, tha cilën do, tha shem të thonë, o zët, merë ma shqimin tem, e jepja i bushit tyje, e aftësit e i bushit a mi muhe, për qa për të vinë së jytë mërbur, ha? Pleshtet tonë ka thonë, ka njerë du të më bo qërë, shumë mirë kanë thonën, që ka bojnë disa që i kanë dy sy, ma mirë ashtë më koni verëbër mësë me pohen, alamet, besimtari, alamet burri, alamet shalli, alamet gjybja, alamet kolori, alamet zyre që e ko, alamet postin që e ko, a mirë më koni verëbër mësë mi paheq, mësë i kalëzën i kujna. Do shurit e mi, agjërimi, ashtaj momenti e reflektimi, kur njeri ju filan të shqetsuot më shumë për ndërgjegjen e ti, se sa për reputacionin e ti. Ramazani duhet ta ketë këtë reflektim, që më shumë me u shqetsu për ndërgjegjen,
se sa për reputacionin, për emnin, për famën, për klikimet, për atë thirrjet e gjëra të ngjashme. Ramazani është oferta më e mirë mi u kthy ndër xhexhës. Eduard, atje në Evropë nuk i thojnë iman që thojmë na ato pa besimtar, i thojnë ndër xhexhje. Wallahi i thotë, s'me ban ndër xhexhja nuk um le. Ka njerë kur që me alamet burri në Evropë aty iman, tjerë të thujnë mëse që kërën me nërejsh të kësë e kjo atë dalave regji. Mëse ble kërën për ati sa është dalave regji. Po me të spindu, ha, vishin njën sa dalave re më t'i bëty. O zotë runa për njerëzve të këtil. O zotë, për mes Ramazani ta përmirësojmë ndërgjegjën të ndoshurit e mi. Sepse ndërgjegjën është ajo që ne jemi, ndërsa reputacioni është ajo që të tjerët mendojnë për ne. Të tjerët mendojnë për ne për mes reputacionit. Amon dërgjegja është ajo që na jemi këta. Që na jemi do thëtë këta. Edhe frimarjen që po e marim, po e këthejmë për sëri. Besoni për këshyve, që sa jemi të shfrytzu këtë kozmos, këto të mira që ne ka dhonë zutë. Që të frimarje, që të oksigen. A petë po e këthejmë. Bile, po e këthejmë dioksid karbonit për dikant tjetër që janë shumë i nevojshëm. Hina pak në kimi, po më falë më susi. Për këta doshurit e mi, edhe që ata që po na jepë, po e këthejmë për sëri të rigenerum edhe dobeshëm për tjertë. Hajde këta që na i ka dhonë zoti për njoni tjetërin të këthejmë pozitivitet. Dikush diturin që e ka, e këthejmë negativisht ndaj tjetrit. Pasunin ja ka dhonë zoti, e damton do të thot atë tjetrin. I ka dhonë zoti shumë, po as t'i ka dhonën, a e këthen kundër të tjerve. La, ilaha, ilallah. Zoti na ka mësu, o që të frimori që po ta, tha, po ta jap, që të oksigen, këthejnë dioksid karbonit për dikan tjetër, që është i vlefshme dhe i dobishme. Atëherë, as gjë nuk është e jona. Për këtë, agjerimi do të thot, vetë përmbajtje, vetë kontrol, dhe ky rrugëtim nafton në tri nivele të vetë kontrolit. E para, fizike dhe të pasioneve tona. Kontrolloj fizikun tanë, kontrolloj pasionet e tua. Çdo njani, mbetet me paket ego, ego në shpirtit, pse filanin, filania, mbetet me këtë. Këta e njerë shumë dvegjël, besoni, këta vdesin para vaktit, thot popullë unë, kush? Këta që ka një nati e gjelozi për tjertë. Për sot, kesh bre? Këna që më shuqu që kam rri filoni? Për këja shenjë e imanit, shenjë e imanit, shuqu që përpunon mërë tjetëri, këna që mërë burë se kemi apo hajrin edhe ti shala, këna që? A i me mundat e bo, zoti ja e për që ati që e ban punën, a? E dyta, vetë kontrolën, apo vetë përmbajtje, ashtë e nivellit mendur, nda ideve të gabume. Ka pas dikush ideje të gabume, burë. Nuk është gabime gabu, gabime me vazhdun gabime, e liga e keqja, ku të ndërprejet, ashtë e mjaftushme ashtë, dhe e treta, shpirtërore, nda i sëmundjeve të zemrave. Për këtë, na themi, këtë gjumot begatë, kashtë mirë, para këty e prenderve, vëllëzërve, motrave, para këti gjematit mrekullushëm, na themi, o zët, na mundësa udhëzim. Ata që e kanë udhëzimin, ato që e kanë udhëzimin, e kanë pasunin më të madhe. Nuk ka pasunin më të madhe, a gjërë fetë, se sa zëti më të adhonë të marën, se sa me pas një gjuhë falenderuse, se sa me pos mendim pozitiv për tjetrin, edhe për ka, edhe për ata i cilit ka lëndu shpesh. Nëse dikush të i keni presarimi të gjun me pluma, ti gjuje me lokuma. E thëjke, kam po atje në Turkije, në Kosovë, që kish lokumat fort, thëjke në mëshë në goj me ja vendusën. Kjo është besimtari, në lutëmi, o zëtë, mundësa në udhëzim, tjetërën që lutëmi, o zëtë, mundësa në shpërblem,
ka gjo ma të bukur se sa shpërblimin më ta dhonë Rabbul Alamin. Nuk ka sen ma të bukur se këtë djali sa i ri, i bukur, ka kry shkoll, ka vendos këtë kapuç, ka shtë bukur, ka sakrifiku familia për ta. Për çka? Me ndimu popullin, me adhoni këshil popullit, me largu prej zjarët gjehnemit, kësoj botë edhe të botës tjetër, me jahjek pangat, burgi sa është për besimtarin, sa është për besimtarin burgi, bëllëzotin a ka dha, në ka nëzirë në këtë dynjo, me jetu të lirë, qetë, mës me pengu dhe mës me bo dëmas kujtë, shpërblimin ta në zote prejsmi. E treta, i madhe Allah, këtë ditë gjumaja Ramazani, e prejsmi dhe e kërkujmë, faljen tane. I madhe Allah, ke garantu në Kurani Kerimin, ke garantu në Kurani Kerimin, se besimtarëve agjërushëm nuk jaf kthej lutjet prap. O Zot, ato lutje që ti bojmë momente i iftari, në momente i syfyri, i madhi Allah na i pranan, na fal neve, na i fal prindet ton gjalla për të vdekur, na i fal bashortet e tona, fëmijët e ton, vëllezër mota, shqiptar, musliman, xhija të bardh, kudo që jetojnë dhe veprojnë. Ky është shpirti dhe doja e besimtarëve. O Zot, na fal. Amin. E katërta, o Zot, këtë muaj dhe në këtë ditë Ramazani, presmi mëshirën tane. I madhi Allah, si të na ka plën mëshira jote, jemi të bindur se na ka kaplu falja jote, bereqeti ytë, shpërblimi ytë, dynjana i ke dhanë, edhe ahiretin i ke dhanë. Kjo është doja e çdo besimtari që e kemi bërë, e bëjmë dhe do të bëjmë, e kemi besim, mision e pasion, për me dash, me afru, me respektu dhe me i shërbyu njeriut. Allah na fal, na udhëzon, na mëshiron. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.